Cës fe i takon ti? Unë, familja eme i takon fesë islame, qasaj që ish na ka ardhë me dhunë, si thojnë. E ti? Unë jo, s'i takoj. Çka tha ky Shefqet Krasniqi? Jo, jo, tha, edhe që s'jeni musliman, që s'e moni fenë, që s'e praktikoni, tha, veç i thuni veti musliman. Që nuk i tham veti që s'jam o musliman. Pesë herë ditët nuk nihet që kjo vajton arabisht për mendimin tem. Xhamia vajton pesë herë ditët vajton arabisht. Trek folla Po këty ka, xhamia ka vetëm premten e ka në Amsterdam vajton xhamia arabisht. Po për një farë mendimi është vajtim është ajo një farë, ai farë teksti, sikur vajtim, trishtim është. Përshëndetje. Përshëndetje. Ne jena për Kosova Infos edhe pyetja jeme sodit është kjo sa besoni në vetveten. Hu, kjo është pyetje shumë e rëndë, njeri sa beson. Mas pari me besu në vetvete që është njeri shnosh, e tjerat ngadal ngadal. E tash çka sjell fati i jetës? Në këtë fakt, po, që kjo është po di tjetër çfarë përgjigje me të dhënë për në atë pikë. Çka të ban mu kon vetvetja? Hu, vetvetja, po mas pari fillon njeri me identitetin e vet, që ta ka falë Zoti identitetin tan, me pas qatë identitet tan në pasaport, në çdo kund dokument, se nëse ti Zoti të qet ty në që aty ku ke pas vene, ti këcen, mënohesh me korrigju Zotin, pej aty të fillojnë se në vetë mrapsht. Se për mendimin tem, fet, s'po e tham me emra, fet janë shumë shumë raste për i përdorin politike. Fet. Po. Cës fe i takon ti? Unë, familja eme i takon fesë islame, qasaj që ish na ka ardhë me dhunë, si thojnë. E ti? Unë jo, s'i takoj. Jam dalë, Ti e ka të... pa 34 vjet. Je dalë për islamit? Po, kom dalë, edhe ato me dëshirë. Arsyeja? Arsye si dul interneti edhe dulën senet ma ndryshe në fushën e i kuptova ma ndryshe edhe tash është temë e gjatë, temë e diskutimit shumë e gjatë. Çfarë mesazhi ose çfarë fjalë mundesh më na thanë për largimin prej fejës? Ose pse njerëz duhet me largu prej fejës ose pse me nejt fe? S'është njerëz vetë le të lexojnë, le të kuptojnë do sene, janë do sene që vetë arabët po dalin prej fesë islame. Që me ekzistu në botën arabe, liria, se ti në Kosovë mundesh me deklaru kom dalë prej fesë, për çfarë do fe, mbron ligji te na. Po ti në botën arabe, në Pakistan, në Somali, në Afganistan, në Iran ti nuk guxon me thonë me dalë prej fesë islame, se ligji aty të kap. Se edhe në Turqi, edhe në Turqi të shkatërrojnë me bë me thonë. Edhe tani shkojnë numërojnë sa është kaq miliarda njerëz janë në kësi. Ju, veç Zoti di sa ka njerëz krishter, sa ka njerëz musliman, sa ka njerëz budizëm, se njerëzit janë shumë ndjeshëm pse më dole prej besimit tem. Janë njerëz më njerë e kuptojnë ndryshe fanatikat si. Okej, veç po du më ta bëni pyetje, ama më kon shumë seriozisht. Po bravo, është mendimi, është se na jena me qytetarë, na i mbrojnë edhe qytetarë, sepse çdo fjalë e jotja është fjalë e lirë. I ki drejt më shpreh, në lloj mënyre. Vetëm po ta bëni pyetje, a e din shahadetin? Jo, për zotin, se s'm ka interesu, pak të në gjysë dikun dy, tri fjalë i di, po edhe ato kom harrue, se s'm ka interesu kur. Edhe do me thonë një farë mënyrë ka njerë për qëllim këta, kur një sen që se ke dash kur, po një farë mënyrë se këta edhe kështu po të numërojshin, edhe që se ma që fe, ta të shtyshin si fe islame, ose je si, e tash pra që, do më ju thonë aty në më dhoni poresi, që s'jam e jas asaj. Do me thonë që, se këta, atë çka tha ky Shefqet Krasniqi? Jo, jo, tha, edhe që s'jeni musliman, që s'e moni fenë, që s'e praktikoni, tha, veç i thuni veti musliman. Që nuk i tham veti që s'jam o musliman. Si je musliman? Jo, që 34-5 vjet ka. Po, a je bo sunet? Po, po si fëmijë 6-7 vjeç, çka ki me bo aty? Mi thonë, ej, mos. Çka ti? Çka thotë ti njerë që është ajo? Po, hoxha ka thonë, s'po tham Po jo, po ajo vetë e logjikshme është. Ai hoxha thot, mos shiko, mos bëni çka bëjoni, po ti katole. Ajo shumë gabim që thot hoxha, mos shikoni çka bëjoni. Po ti njëri polici që zgjidhet polic është shembulli i qytetarit. Ai zgjidhet polic. Edhe hoxha që zgjidhet hoxh, do të me konë si shembull i qytetarit mirë ose diçka. E nuk bën me thonë ajo nuk është arsye që kishte çka bëjoni, mos më kqyri çka bëjoni, se bëjoni baki kriminalitete, po jo ti s'bën kurrë me bo sene kriminalitete. Ajo është mendimi jem. Çfarë mesazhi, oh, edhe një herë, para se me shku te fundi, kur dek ti, për më shumë. Ti aty disa ditë kur e A kanë më vorros me hoxha me pap? Kush e di aty zoti në qyre, ai tha njëri tha zvarrosin ish, po thash mos më ritoft një orë era kufu me stem, s'keni çare pa pa varros. Pa a ki qef me hoxha me pap? Jo, me dëshirë kisha pas qef ceremoni shqiptare, ose se që ka met familja hala muslimane, s'kisha pas dëshirë me prift. Me prift. Po, sebet respektit familjes që kanë met ata hala në islamizëm. A jo do që po thënë me muzike, me sene, jo, me depa. Po, me... jo, pse me çifteli, pse jo? Ki, cilën këngë kishe dasht me çifteli më ta knu të çu të vore? Që për kënë këto Shkurte Fejza, Moj Evropë, Si po e kënon këtë këngën? Po po shkruj letër. Po. Dava Gjergje ka knu kjo. Dava Gjergje, shkoj të fejzës, si di, si dyjat një. Po Evropo, une, po të shkruj letër. Po më se habit se edhe na ja kena plas Evropës zemnën, se nuk është dhe gjithë Evropa, këna ka po dhe Evropa të sene. Më shlu në vërë, cëllën kanë ki qef, a bën prej një shpatit i shumë asi. Edhe ajo është e mirë. Edhe ajo është. Ju përshëndes. Faleminderit. Ju përshëndes. Ju përshëndes. Faleminderit. Kaloni. Njerëz kanë të drejtë me besu çdo Jo, jo, e vërtetë, po vetëm e mos përzihen politikë, se si të përzihen politikë na bëhet shteti jon, sikur në Afganistan ose në Pakistan ose në atje në Jemen e çështë. Feja kur s'bën më përzihen politikë. Jo, s'ban, e Ajo është vërtetë, mendimi. e vërtetë, Po. ma. Jo, jo, politika me fe janë dy sene të ndryshme, do të me dallu njeri. Po, të zoti, ashtu është, absolut. gjithë. Rujt zoti ty e inshallah. Ai u kon burri, ai u kon vizionar, ai e ka po Ibrahim Rugova, Po, ai është ah, njeri, Ibrahim Rugova, ai është po, njeri baba. joni i madh, ai ka po senet vizionar, ai na lidhi me perëndimin, se më na pas lidh me këtë botën e që i shkojnë kjo, që i thonë ty në tarabë, çarçofa. Valla, shika të mirë janë se kanë pare shumë. Shika ata i ata në ata i ka psu që që e naftë. Qa ditë që t'ju që të kthehet bota me diell me diell me energjinë. Ata mo i lajtën duart, qa ditë që të fillë bota e, energjia e njerëzimit me diell, me këso me Po, po, po. edhe me zhbiton Me sistem solar. Po, me sistem solar arab i lajtën duart. Au. Po këta vetëm që i ka pshtue që e naftë, se këta mos e ma keq. Zoti ju lash nash. Kundër Zotit i bën. Ju përshëndes. Ta zemrën. E ju të dashur mirë, e dashur mirë që rreni me neve. Edhe një javë ditë jam kësajt edhe i ka po Ku shkon? në Amsterdam. Në Amsterdam. O, rri, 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 rri. Shka ki me bo në Amsterdam? I kam atje, kam punu, kam jetue. Jam Seriozisht? Po. Po. Ah, ti e në Amsterdam, më nësh me thonë që je pa fe në Kosovë. Jo, bra, çdo kon më nësh më thonë se E, në Amsterdam, shka ban ti, me shka mirësh atje? e, punoj në sigurime në Kështë, kështë, kështë sigurime. Sa, uh, qysh është jeta në Amsterdam? jeta është e mirë, se ata i kanë ndërsene që të ta Shka ka Amsterdami që e, Prishtina de, nuk e ka? demokracia shumë e mirë është, e, demokracia shumë e madhe në botë është, ma. Seriozisht? Po edhe atje ju ka ardhur Shka- shpijeti, shka ju ka ardhur atje shpijeti me emigrant. Te që ju ka ardhur. shpijeti. Seriozisht? Ka ndryshuar shumë, ka ndryshuar. Me sysh po dojnë më me i po. Nga- Se si shka ka ka thënë Amsterdam? në holandez. Shka ka Amsterdam? Tha erdhën tha emigrantët se s'pja ceki, tha erdhën tha Po. në vitet e 70-ta tha na i puthshin duart. Kur erdhën tha në avant, tha tani tha po dojnë na tha na me qilë edhe ë kult këtë f- e, xhamia, kisha ose se se kisha ma pak kanë qenë. Po. Po shumë e senet Ta i spiputhi, na? Ja, ma, ja, ja, ja kanë po që tash. E ka emnin e keq shirri terrorizmit e, që kanë bo në për terrorin, në për metro, kanë qitë bumën, në për, e, dhe më thonë, e, këta ekstremistat islamik, se s'po tham për muslimanët normal. Po po flas për ata që kanë qitë, e, E, qa ka Amsterdami që Prishtina nuk e ka? pfu, pastërtinë e ka Amsterdamit mirë. Seriozisht? Këtu çdo 2 metra ku të shkojsh rrugë e, mos e ma keq. Edhe e, pesë herë në ditët nuk njihet që kjo vajton arabisht për mendimin tim. Xhamia vajton Po. pesë herë në ditët vajton arabisht. Trek folla, Po këtu xhamia ka vajton. xhamia ka vetëm premten e ka në Amsterdam vajton xhamia arabisht. Po për një farë mendimi është vajtim është ai një farë, ai farë teksti, sikur vajtim, trishtim është ai farë zëri. Për mendimin tim. Zoti ti kofshëm. Hozani, Hozani është vajtim, a? Po sikur a vajtim është, a ke po që që thot, si vajtim? Për Po. mendimin tim. Po, la ilaha illallah. Si, si, ai je ti, a do lëvërshia ti je, vetëm e ke për shikime i bën këtë. Jo valla, jo. Jo, jo, thuj për Zotin. Unë jam shumë seriozisht, unë jam shumë i drejtë. Ty e trujt Zoti, ta zemrën, e jo që ta shumë ishte rrini me neve sepse gjonat e mira i se edhe veç na. Kosova Info ju informon për çdo gjë.